Shtete, që e kanë ma përsi për punën tun, edhe dorën zamër i ki në Parlament Evropian, thujnë... Po, qëre... atame që mirën e dina, po. Për besë, po, ma shumë, që ta po më interesuar, ma shumë lidhë me Amerikën se me Malten. Aje Malten, s'ma në heqë, ishë kërë të diku jemi, asë shkemi. Ja, për si të kuptu. Na jemi t'interesu me ju të regu se gjithë... Po, kërë se të kuptu, e dhe bëjtë për Malten. Shamë, po, absolutisht. Sepse janë prioritetet, janë shtetet përkase të cilat mirën me politikën e jashtme konkretisht me Kosovën. Dhe ne kemi synimin të dy tre vendi, siç është Franca, Gjermania dhe Amerika dhe hajde të tjerat për rreth, por nuk mundesh me lypti 27 shteteve me dieta përdorë gjuhë shqipe ajo, kjo është nonsens. O gjuhë serbe në këtë rast. Çe përmend, po për neve është më rëndësish fitan me dieta ta krejt. Politika nuk është kaq propaganda e Serbisë është shumë më politika nuk është kaq kufizuese siç është po e përshkruan ti, se s'ka edhe nuk ka kur paralele kjo adin asdin. Mirë, po mbi thon ti sot në studio televiziv një deputet që ka ndërkombëtare se zdi se çka ndodh me Kosovë, shaun ti ke ambasadën amerikane këtu që është një 2 kilometra prej. Po kanë informacione të gabueshme Fidan. Mbi 200 propaganda e Serbisë o shumë. Edhe mi thon sot që na duhet të treguat ty se zdi çka ndodh në Kosovë. Çështë është zyra e parë ndërkombëtare që është hap para luftës. Mos tash me për ambasadën amerikane më angazhimi. Abuzon argumentin. Do të thonë është stash me ambasadën amerikane. Unë thash, ne jemi të interesuar me njoftë gjithë. Ko tjerë që kanë interesa tjerë. Hell, po s'tonë interesuar me bretë jetë unë që edhe ka për thëmë. Po t'ashe përmendi... Nuk jenë të interesuar tjetë keqë. Unë e më të më duon shumë të interesuar vëqë për një shtetë i cili sot garanton sigurin tonë. Po jo mërë sështë problem nëse nesër shtetit Dani Morgës me ndonë që ti tja të dënu të drejtën sërbë në mësu gjuhën e vetë. O problematike. Zotëni, ne kemi në pikpitin eksistencën sigurin. O, së është eksistencë e jote në pytje. Mësë më tutë piteja, qysh? Jo, mësë tutë se nuk ta rëzikën kërkush eksistencën. A kemi shkutime në mbrojtë e tja, qysh o punë? Po, o, jo, be, mësë... A qysh? O, nuk ko luftë këtu. Jeti garantum pej NATO-s. NATO nuk le luftë tu. Nuk ko qështi lufte. I vetëmi aktor... Në i mytë të NATO-s kishku në veri, apo? Apo tu të shpi vëqishin të apikujna? O, unë e që dhe tërë përmeni i so problemi vëqishin, kuj po tu të shpi vëqishin. Po pra ndaj, do të me shku presurit të vëqishin. A ki hi... Zëti Basha, ki hi në i mytë... Vje presurit e na nuk me lëshumin e arpe. A ki hi në i mytë... Shëni pese vëqishin po banë edhe Amerika po dhëtë. A ki hi... O, do me qëndru o burë së zbanë. Nuk banë ndryshe. Nuk thashës njerë mësë qëndru. Jemi të qëndru. Ashtë normal me post presion ndërkomtor. A ki hi në i mytë NATO-së në veri këto veprimi ki bërë? Jo. Atë kujt? A dhe pse? Policia jo në ko kapacitete me qitë fore kriminellet në veri. Nuk i vynë furi. I ka? Po pse shpilleni polici në zoti Basha? Tre policë që sot i kitë lirë, të kanë marë brendë e teritorit Kosovës. Kjo është kapacitetit? Po e ka ndodhë për shtetit sërbë, jo për kriminellet në veri. Pse për përzin shtetin sërbë? Kush i bjerë shta kriminellet në veri? Po na i qesme i fore sot dush që ta. Pytje, kush i bjen kriminalit sërb në veri? Ajo ka ndull është një akt... Kere, tërkërika ju në shqysh, vëqici po i përkra këta kriminalit, po i bjen, ta është pon përgjigjit kush i bjen kriminalit sërb në veri? Se kanë bo fuqit modo Fidan Roma që 20 vjen, kush i ka bo strofëllin aty nuk prishin për një ditë. Kush i ka përkra qeveritit tona të kalume bashkë me vëqicin mas shumë ti. Oke, qaj vëqicin i ka arrestu të raporic, i ka këtë dapun teritorit Kosovës, apo? Ka që ki kapacitet të me mbrojt këtë kufizët i bashkë? A vë di që ka po flakë? Se për i përzin, be, se i ti përzin qëllimisht. Po s'pa të konvenon. Se s'u ka përzin hiq. Po kapaciteti me mbrojt Kosovën a me luftu me Serbin. Që doje që ta. Jo, zëndi, unë vishë për të regoj që na nuk kem kapacitet me bosh ka posinën tim. O ka ndodha jo. Mu vje ketë shumë që ka Vizh nuk kuptane. Edhe paletin të folë gjanët e klasës parë. Parëndoj, jemë politikë gjatë, jemë media gjatë, jemi të folë për gjanët e klasës parë. Kush kujdeset për sigurin, a kemë kapacitet e të skemë. A beson që policia ju në ko kapacitet e me luftu kriminalin veria ju?